Në një moment që fillimisht dukej si një përplasje e vërtetë mes Mozës dhe Ilir Shaqirit, situata mori një kthesë krejt tjetër nga ajo që mund të pritej. Gjithçka nisi si një debat i zakonshëm, me tone paksa të ngritura dhe me tension që dukej sikur po rritej gradualisht. Banorët e tjerë filluan të hedhin sytë nga ata të dy, duke menduar se situata mund të përshkallëzohej. Papritur, Moza i afrohet Ilirit dhe në një mënyrë që fillimisht u duk agresive, i hipën sipër dhe e shtyn lehtë në tokë. Për një moment, të gjithë mbeten të shtangur, pasi pamja krijonte idenë e një konflikti fizik. Disa prej banorëve u ngritën menjëherë për të ndërhyrë, duke u afruar me nxitim për t'i ndarë dhe për të shmangur ndonjë përshkallëzim të mëtejshëm. Por ndërsa afrohen, situata fillon të ndryshojë. Në vend të një përleshjeje të vërtetë, Moza fillon të qeshë dhe Iliri gjithashtu nuk duket aspak i tensionuar. Ajo vazhdon duke bërë lëvizje lozonjare, madje në një moment i hipën mbi shpinë sikur të ishte një lojë mes miqsh. Atmosfera tensionuese që ishte krijuar pak sekonda më parë, shpërndahet dhe zëvendësohet nga të qeshura dhe habi. Banorët që sapo kishin ardhur për t'i ndarë, ndalen dhe kuptojnë se gjithçka ishte më shumë një skemë për humor sesa një konflikt i vërtetë. Disa prej tyre fillojnë të qeshin, ndërsa të tjerë tundin kokën të habitur nga mënyra se si situata kaloi nga serioze në komike brenda pak çastesh. Në fund, Moza, ende duke qeshur, i drejtohet Ilirit me një shprehje tipike tallëse, E paske gjithë gaxharraj. Një koment që e bën momentin edhe më qesharak dhe e mbyll skenën me një notë humori. Iliri e merr me sportivitet dhe i bashkohet të qeshurave, duke treguar se mes tyre nuk kishte asnjë tension të vërtetë. Ky episod mbeti si një nga ato momente që tregojnë se jo çdo përplasje është ajo që duket në pamje të parë. Ndonjëherë, edhe situatat që duken më serioze mund të kthehen në batuta dhe të qeshura, duke i dhënë ambientit një energji më të lehtë dhe më argëtuese.